Në kënduën, në çfarë moment është? Akordet që ushin ato atëre në akordet e Kosovës, akordet e famshme. Po akordet. Në profilin tuaj, ne dëgjuam plot gjëra. Një poliperformues, sportist, vrapus në 1500 metra, parashutist. I pari në Kosovë, kom që 1500 metra. Kampion në Kosovë. Kampion në Kosovë. Mban mend vitit? Jo, për dhe. Se mban mend vitit? Jo, kom që 5 për aeroplanit. Pa, si parashutist? Si parashutist. Po vetë. Vetë me të regu, na em kur kom këtu ishte, nuk është si këtu aeroplani që i po shofin tash, që i dalin ka 30, me fu, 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 fu. Jo, a i dy, a i bujqis, a i lesit, që si po? Aeroplani. Vesht tje piloti e mrena. Dush mu që me dalin kra, kur thot a i këtë, këtë, se ndalësh për para a i pret venin ku me të shu, edhe si mas frymës. E thot, tha dil, unë e dulë, shumë shpejt kom dalë. Këse, qëfar këtymi, ka pa ati se është qështu. Piloti me qelun, ti e për para, një parashut rezerve e ki këtu, ti e të ramrapa. Tha, që të dorën parashut rezerve, që të dorën parashut rezerve. Kum ka këthy, thonë këse, mu mu pre filmi mo. Shka u bo ma nej se di. Vec kur ma kur u qelë, ati... A di që shë, për inercionit, kur qëllët, ti e të shku si plume, kur qëllët, ajo, vup, mu shë të qadra, ku ku thash ma në gjitë për krej, ku po thot hajtë e këse. Nisa, të shka u bërë, të shku të shku të Kjo dhunti, me qujtë e poliglotizmit, që flisni shumë gjuhë, është dhunti apo dëshire pa fund e juaja që të mësoni gjuhë të tjera? Jo, dëshirë, jo. Mu kanë imponu në emë. Qyshë, shka të kënë kur që mullë me pësu në gjukë. S'il vous plaît, monsieur, parlez-vous français? Mais oui! Mais si tu ne vas pas côte à côte avec ce qui tombe pour la liberté, cela ne cède à rien demain. Comprends? Që do të thotë? Që do të thotë, në që fëse nuk kish ku krah për krah me ato që ka ro për liri, s'kish ka me kalëzu për nesër, më në heqë kur gjonë. Sa dhe të të Tu ishe tit në mare kodë, tu i brengule tit me lorë, me një kosë ma të bukur shkodë, të gjitha ju le bërë. Je vogël more pjot, ytë kërkoju tarë sa morë të ty kërkoj, si me ty jetë të zoj. Eja, eja, ju le bërë, se me ty do të shumë këngëtar ju kanë pas frikë, ndërta dhe unë, që të këndojnë para jush se jeni shumë i njohur për të dëgjuarit e sakt të stonaturave të kënduarit jo korrekt. Po i familjës Mula, ata gjithë jënë qësi, nëna e me është Mula, Zyra Mula, është solistja për e Radio Prishtinës. Ju jeni me pedigre në këtë drejtim, për shkak se, do më thonë, nëna juaj është solistja për e Radio Prishtinës në ato vite, edhe njëkohësisht është familje apo motër e Avni Mulës edhe familjes së Gjërë, e artistëve të mëdhej të këngës po, shqiptare. Tash është Inva e cila na po po. Tash është Inva, tezja juaj. Tezja Invi bjen më thonë. Alla tezë di çka vi bjen falë me të marrë. Pas këtyre momenteve të bukura, mi qarom, do të kalojmë në një moment, unë kam pregadit këtu 10 pyetje, i quajmë pyetje rufe, të rufeshme, dhe dua përgjigje të rufeshme edhe nga ju. Gëzimi juaj më i madh. E pres. Radhiti si pas rëndësis për jetën tuaj. Humori,
moderimi, kënga. Kënga. Kënga e para, humori, moderimi pasaj. Qa ditë që s'ki kesh edhe s'ki nuk kërnu. Kënga juaj më e dashur. Buz liçenit. Si ban? Buz liçenit ri, pres për në shikoj, sa më lëndoj. Ti e di që kur të kërkoj, sa i marë që bëhesh kot, ajo të gënjeu, kur s'te kthehet do. Filmi juaj më i dashur? Du filma që ditën rritu këshirë, filmave që mu ma kujtove një gjo me film. Na që eshin neve domit në prezen. Si fmi? Si fmi, 40 minerë u mëna në kinema. Ishku një, tash polit për milici, u thëshim atërë. Ishku në ven, atje në karik të parë, nak në i gjithë. Një farë luftë e Gjerman Partizant, që ashtu ka qenë për para. Kërshu bënë Gjerman të Partizant. Fitun partizant, si gjithmonë, a u dëshke me fitu atërë? Në gjithë filmat. Një Gjermonë, sënë pezojnë, kur që shumë shefke në për do magazë, në për do mi, i bishin do kanë të poshë, tapatapatap, terë, më shëfë. Këqër, ajtë milici, polici që i shumë në rëndin e parë, ata halakat, të u tha, në onë, të gjithë. Dëmejnë. Qëfar me ndoni për politikën? Lidhur me politikën e i dosh një najmë na kemi hinë thes, po flenë dy vetë me një dhomë të ftoftë. Ha? Po? A qarë, po speshoj një tjetrin. Kja metë. Kë, një pëndin ato të kratë poshtë. Pak më lagë, ha? Kërë, ku dësë bëra hiqë, kërë. O, shëtë që hiqë, kërë. O, dësë a mi. Kërë shëtiri, ajo. A tërë, kërë shëtiri. Tha, shaki shtrut, bre? Tha, thes. Shaki nërë kryit, thes. Me shka e mlu, me thes. A më për një unë i së mërdhina, thëtë. O, jam hinë thestët! E bukur! Sa jeni i sinqert, Migjaram? Jam i sinqert dejnë primitivizëm. Në Gjilan, ju ka sjell problem një shishe në vitët të shkuara, në për koncerte. Qërë, shkum Gjilan koncerta, a? I në si krasni që e vudhisht e programin. Dole, une hypan bin aplauz, më si për me gjendram. I vzi atje. Me gjendram, shka po lyp. Thash, a di qka e vzi? Këtu në Gjilan, hisë se din ka t'hin. Këtë do përqafoje me dëshirë sonte? Ty, vëllaj. Ty, qimri, jam të në këtë. Po tim dhe i e të në në këtë. Shumë këngëtar ju kanë pas frikë, ndërta dhe unë, që të këndojnë para jush se jeni shumë i njohur për të dëgjuarit e sakt të stonaturave, të kënduarit jo korrekt. Po i familjës Mula, ta gjithë jënë qësi, në në eme është Mula, Zyra Mula, është solistja për e Radio Prishtinës. Ju jeni me pedigre në këtë drejtim, për shkak se, do më thonë, nëna juaj është solistja për e Radio Prishtinës në ato vite, edhe një kosisht është familje apo motër e Avni Mullës edhe familjes së gjërë, e artistëve të mëdhej të këngës shqiptare. Tash është Inva e cilana, po. Tash është Inva, tezja juaj. Tezja Inë, vi bjenë. Ola, tezës di, shka vi bjenë falleve të bare. Pas këtyre momenteve të bukura, Migjaram, do të kalojmë në një moment, unë kam pregadit këtu 10 pytje, i quajmë pytje rufe,
të rrufeshme dhe dua përgjigje të rrufeshme edhe nga ju. Gëzimi juaj më i madh. E pres. Radhiti si pas rëndësis për jetën tuaj. Humori, moderimi, kënga. Kënga. Kënga e para, humori, moderimi pas. Qa ditë që s'ki kesh edhe s'ki nuk ernu. Ne. Kënga juaj më e dashur. Buz liqenit. Si bën? Buz liqenit ri, pres për në shikoj, sa më lëndoj, ti e di që kur të kërkoj. Sa i marë që bëhesh kot, ajo të gënjeu, kur së të kthehet do. Filmi juaj më i dashur? Du filma gjithë ditën rritu këshirë filmave, që mu ma kujtove një gjo me film, na që eshin neve domit në prezen. Si fmi? Si fmi, ka 30 minutë u mëna në kinema. I shku një, tash polit për milici, ju thëshim atërë. I shku në ven, atje, në karik të parë, nak në e gjithë. Një farë luftë e Gjermon Partizan, që ashtu ka qenë për para. Kërshu bënë Gjermon të Partizan, fitun Partizan, që gjithmonë, u dëshke me fitu atërë. Gjithë filmat. Një Gjermon, sënë pezojnë, kur që ju shumë shefke në përdo magazën, në përdo mi, i bishin do kanë të poshë, të përdo terë, më shefë. Këqër, ajtë milici, polici që i shu në rëndin e parë, ata halakat, halakat, të u tha në onë, në në onë, të në onë. Dhe nejtë, Çfarë mendoni për politikën? Lidhur me politikën e dashni, na jem na kemi hinë thes. Po flenë dy vetë me një dhëmë të ftoft. Ha? Po? A qarë, po speshoj një një tjetrin. Kja met. Kë, një penin ato të kroat poshtë. Pak më lag, ha? Kërë, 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 dësë bëra hiqë, kërë, kërë. O, shëtë hisë, kërë, o, dasha mi. Kërë shëtiri, ajo. A tërë, kërë shëtiri. Tha, shaki shtrut, bre, të thes. Shaki nërë kryu, thes. Me shka e mlu, me thes. A ma për një unë i së mërdhina, thët, o, jam hinë thes, thët. E bukur.